4.000 kredi të këqija që u blen nga një bankë e nivelit të dytë me vlerë totale rreth 7.2 milion euro, u përdorën për një skem shtrënguese ku u imponohi debitorve që kishin borgje të vjetra, të rimerrnin kredi edhe pse nuk kishin mundësi shlyerje, si dhe u bllokonin nga shoqëritë përmbarimore rrogat, pronat apo makinat. Hetimi i prokurorisë së Tiranës pas kallëzimit të Ministrisë së Drejtësisë ka zbuluar se në këtë skem ishin të përfshira tre shoqëri përmbarimore dhe dy institucione financiare të cilat e kanë vënë në jetë përmes ndihmës së një noteri dhe të disa avokatëve. Mikrokredit Albania dhe institucionet e tjera financiare joshtin debitorët të merrin kredite reja duke i hequr përkohësisht pasurinë e bllokuar, ndërsa prokuroria thotë se më tej aplikoheshin kamat vonesa 2% plus 8% për çdo vit. Si një rast ilustrues të abuzimeve, prokuroria thotë se për një detyrim të prapambetur prej 3.5 milion lekësh të vjetra, një shtetasi janë sekuestruar 14 pasuri. Për administratorët e institucioneve financiare MCA dhe Stars FS dhe përmbaruesit privat, Aldo Daka, Albert Gega, Edmond Mato, Keda Seferi, Arben Meskuti, Alban Kote, Alketa Tanushi, Jorsida Dervishi dhe Elda Ibro, të cilët akuzohen për vjedhje dhe shpërdorim detyre, u caktuan masat e sigurisë, arrest me burg dhe arrest shtëpie. Për këtë çështje, pak ditë më parë u thirr në seancë dëgjimore në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seiko, i cili deklaroi se institucioni që ai drejton kishte marrë të gjitha masat që i lejonte ligji.